i rëzuen gërdhiqet e mia si të lashtat, i shkelen livadhet e mia si rushin, këmbë ime kur nuk shkeli bigardhin e ti, këmbë ime kur nuk la gjurë në livadhin e ti, as atëherë kur borë në të ishte deri në gjurë, as dhia ime kur. Nuk hypi në gardhin e ti të brej pipat e murizit. Falinderit. Masi jena shoshni multi etnike dhe kulturore dhe një shtet Kosovar të mirë, ti edhe Gjakovarje. Qovek Peva Posterata e Dušan Vasiljev është një poet i jashtëzakonshëm shumë disident sërb. Ja sam gazio krvi do kolena i nemam više snova. Sesta mi se prodala, a majci su mu posekli sede kose. I ja ovo mutno moru i bluda i kala ne tražim plena. Ja sam žedan zraka, mleka i malo jutarnji rose. Gëzuar për të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës, duke shpresuar që 2024 të jetë definitivisht vit më i mirë për të gjithë. Faleminderit.